tingujt e violinës së shkëlzendolit në mesditën e parë të janarit ishin jo vetëm dhurata në Eurovision për shqiptarët, por edhe leitmotivi i duhur për gjithë vitin që sapo lan pas. Albanian Soul shënjoi të gjitha atë që do të ndodhte, me ngjarjet dhe befasit. Dakord, dakord. Harmoninë dhe kundërshtit. Gëzimin deri në delir, por edhe trishtimin e dhimbshëm. Pasi të gjitha u përmblodhën tek ai, shpirti shqiptar, i trazuar në të gjithë dimensionin e tij. Harmonia fetare, parakalimi i klerikëve në mes të Parisit, shpërthimet e bombave rrugëve të Tiranës, zgjedhjet dhe betejat e lidhura me to, Vučić dhe Merkel, aksioni kundër informalitetit, kuponi, telenovela Rama Meta, mitingjet e opozitës, humbja ndaj Serbisë dhe triumfi i kuqezimve të Tebiazit që e çuan Shqipërinë në Francë. ...2015 tregoi edhe njëherë se shpirti shqiptar është sa kontradiktor, aq edhe i shumëngjyrshëm. Si tingujt e shkëlzendolit, një motiv që do të shoqëronte të gjitha 365 ditët. Shpirti shqiptar u shfaq për mbar botën në një tjetër dimension 7 ditë pas koncertit të Vjenës, këtë herë në Paris. Masakra e Charlie Hebdo-s tronditi botën në javën e parë të 2015-s. Tre terroristët vranë 12 gazetarë, karikaturistë dhe policë në një ploj të lahtarshme. Shoku që përfshiu botën e qytetruar solli papritur në vëmendje Shqipërinë dhe harmoninë e saj fetare, mes të paktën 3 milion manifestuesve, 40 kryetarëve të shteteve, në manifestimin më të madh në historinë e Francës Republikane, 4 klerikë shqiptarë të gjithë besimeve shoqëroheshin nga kori spontan i Marsejezës. Sepse shqiptarët ishin aty, me gjithë veçantine e kontradiktës e tyre, bashkëtesës paqësore të gjithë besimeve fetare. Leitmotivi i cili u nënvizua fort nga kryeministri Edi Rama, lapsat e cilit bën sidoqoftë më pak kurioz se sa veshjet e vërteta të barinve të popullit të tij. Siç dihet, çdo simbolik e ka të vështirë të mund realitetin në Shqipëri. Lufta kundër terrorizmit zhvillohet sot në të gjithë vendet tona, edhe kur aktet ndodhin jashtë vendeve tona. Por pikërisht ky vend me këtë harmoni dhe pas një problem ndërfetar në shekuj, ka numrin më të madh të luftëtarëve të huaj në Siri. Një tjetër kontradikt që shumë kënd në perëndim ndoshta e bën të shohë me dyshim vendin e shqiponjave. Ndërsa këtu, e gjitha mund kaloi me një busqeshje. Ashtu si dhe deklaratat e mujahedinve që ndoshta të dekurajuar se në vendin e origjinës së tyre nuk shkaktojnë frikë, në mes të vitit nisën kërcënimet. Vallahi do të vinë ditë të zeza për juve. Vallahi do të keni frikë të esni në rrugë. Seancat e gjyqit të xhihadistëve përgjatë gjithë vitit u kthyen në burim humori dhe asnjëherë nuk u morën seriozisht. Pikërisht prej këtij imuniteti që shqiptarët kanë ndaj dasive fetare. Populli që mund të konfliktohet për 1000 arsye të paqena, që mund të marrë edhe armët dhe të bëhet prej e kaosit edhe për bindjet e deformuara politike, duket se është vaksinuar që në lindje prej konflikteve në emër të Zotit.
I am Catholic. My wife is Muslim, and we have a daughter and son of Orthodox faith, while our baby is Catholic. Me gjithë këto, ajo që ndodhi sërish në Paris në nëntor, preokupoi edhe shqiptarët. Masakra në Bataclan mbiu gjithë botën. Brenda vitit, jo vetëm Franca u godit dy herë, por gjithë njerëzimi njohu frikën. Ça a canardé et tout va. Dégage. T'as pris quoi avec la caméra? T'as pris quoi avec ça? Bon, 130 pafajshëm u vran në 4 shpërthime në vende publike. Terrorizmi tashmë godet pa asnjë arsye, pa asnjë objektiv të qartë. Godet njerëz të pambrojtur, të rinj, gra, fëmijë. Çdo kënd që jetoni qetë dhe pa asnjë lidhje me konfliktet fetare. Kësaj frike kolektive nuk mund t'i shpëtonte as Shqipëria, rrugët e së cilës u mbushën me policë me Kalashnikov, të cilët hapnin syt drejt armikut padukshëm. Ndërsa në Tiranë, përfaqësues të vendeve mike erdhën për të marrë ato masa që një vend i NATO-s i ka të nevojshme. Sidoqoftë, shpirti shqiptar duket se nuk e kupton dot këtë luftë të re. Aq më pak që kjo të quhet në emër të Zotit. All NATO allies are part of the global coalition against ISIL, and I welcome Albania's contribution to these efforts. 2015-ta do të mbahet më në Shqipëri edhe për një luftë tjetër, atë ndaj krimit. Në rrugë, por edhe në parlament. Mëngjesin e 11 shkurtit, Tirana u zgjua në zhurmën e Tritolit, pas dy shpërthimeve të forta dhe një tjetrit kontrolluar nga policia. Atentatorët kishin vënë në shënjestër të atin e ministrit të brendshëm, në një kohë kur disa aksione kundër krimit të organizuar kishin bërë bujë. Në Elbasan në mes të janarit u shkatrua një prej laboratorëve më të mëdhenj të drogës në rajon. Ndërsa dy javë më pas, një pilot shqiptar i forcave të armatosura u rrëzua me një helikopter në Spanjë, teksa kryente fluturime me ngarkesa për llogaritë të trafikantëve ndërkombëtar. Betejë me krimin do të ishte një marrëdhënie pandërprerë për gjatë gjithë vitit. Në Tiranë, ngarkesat e dy bankave u grabitën nga persona ende të panjohur, duke mos u qartësuar kur as shuma e sakte parave të humbura. Dy policë humbën jetën në përpjekje me kriminal në kërkim. Në Lazarat dhe Shkodër. Ndërsa aksioni kundër kanabisit vijoi për gjatë gjithë verës. Mi shumë të gatshëm të bëjmë gjithçka për të garantuar që shteti ligjor vlen çdo centimetër katror të Republikës së Shqipërisë. Vrasjet e rrugës do të kishin të njëjtin periodicitet si çdo vit tjetër, madje edhe elementët tragjik të tyre. Ashtu si ajo e 27 majit në mes të Tiranës, kur masat e policisë tepër të larta prej vizitës së kryeministrit serb nuk mund të parandalonin asgjë. Apo të tjerat në Tiranë e Durrës, Vlorë dhe Shkodër, Fier e gjithë vendin. Vendi bashkëtoi me krimin e rrugës duke bërë bilancin si çdo vit. Por paralelisht me këto, një tjetër betejë me target krimin u zhvendos për herë të parë në parlament. Kur të flasun më tepër do t'i dridhin themelet maxhrancës dhe qeverisë. Pretendimi i Tom Doshit se ndaj tij dhe Mhill Fufit ishte përgatitur një atentat me porosinë e Ilir Metës hapi kutinë e Pandorës.
pahi lirë, të në këtë mes, aja, të bëllë i lirë me, shu si ne kina rrugën hapë, për shtë dëllë i zanë. Skenari i atentatit të supozuar i ngjante atyre të telefilmave turq, ku politika dhe bota e nëndeshme lidheshin nëpërmjet fantazive misteriose. Efekti domino i këtij fiksioni ishte me një kosto tepër të lartë. Tom Doshi dhe Mark Froku arrestohen. Ndërsa procesi i dekriminalizimit politikës kaloi brenda të gjithë vitit etapa të padëgjuara më parë. Disa deputet lanë mandatet dhe ligji miratuar nga parlamenti u quajt nga Shëbat dhe BE-ja si ndër më të ashprit në Europë. Tashmë asnjë i dënuar për vepra penale të rënda jo vetëm nuk mund të zgjidhet në majet e larta të politikës dhe shtetit, por shumë prej banditëve u është hequr edhe drejta e votës. Të gjithë personat që në këto dy vjet kanë penetruar në funksionet publike dhe kanë rekorde kriminale, do të largohen. Nga sot, asnjë aktor politik shqiptar s'mund bëj politik nëpër Europë duke sharë Shqipërinë si një shprehje kriminalës. Vrasja e dy turistëve çek në Trekorik në Dukagjin nxori edhe një herë në pa brishtësinë e sistemit të drejtësisë. Reagimi i opinionit publik, por edhe trysnia e faktorit ndërkombëtar, shoqëruan të gjithë debatin që u zhvillua për reformën në drejtësi. Kush i trembet më shumë reformës në drejtësi? Unë e di kush. Ministrat e korruptuar, deputetet kriminal, gjykatësit e pa aftë, dhe prokurorët që marën parat tuaja, por kur nuk e ndjekin penalisht dikë. Drejtoria e policisë Tiranës, zoti prokuror ka dali urdhën në arrest për ju. Siguroj makinën frena të lutu. Zbrisni me qëtësi nga makina. Tingujt e kësaj muzike të re, juan crescendo. Ushtrimi për rivlerësimin e gjyqtarëve dhe të prokurorëve është ushtrimi më i vështirë në kuadrin e kësaj reforme kushtetuese. Kemi një gjyqësor të korruptuar nga 400 gjyqtarë dhe 400 prokurorë, ndaj do të na duhet të bëjmë një zgjidhje më e hershme. Me të tjera nota të larta. There are some judges in this country whose assets are... Ka disa gjyqtarë në vend pronat e të cilëve kanë vlerë miliona euro dhe që janë të pashpjegueshme. Është pak e pashpjegueshme kur në një vend të vogël e të varfër dhe ku paga më e madhe një gjyqtari është 1500 euro, disa kanë akumuluar miliona euro. Pse ndodh kjo? Me të tjerë solist. Ka një sondim të dobët të ligjit, ka gjykatës të cilët kanë makinat të shtrenjta, vilat të shtrenjta. Njerëzit i din këto gjëra. Asnjë kompani gjermane asnjëherë nuk ka fituar një çështë gjyqësore në Shqipëri. Në këtë debat të pashvilluar më parë, shihet se të huajt më shumë se sa shqiptarët e kanë quajtur drejtësinë si bastin e tyre. Madje duke kërcënuar se pak të reformë, procesi i antarësimit në BE do të ndalë përfundimisht. Kohët kur të pafajshmit dhe të pambrojturit humnin gjithnjë kundrejt fajtorëve dhe të fortëve, ndoshta do të marrin fund. Ndërsa gjyqtarët dhe prokurorët të paktën nuk do të sillen më si tregtar matrapaz, që përpara çdo fatkeqi vën listën orientale me çmimet në euro të padrejtësisë së tyre. Shpirti shqiptar aq tolerant përsa i takon bashkëtesës fetare, por aq i trazuar kur bie fjala tek politika dhe pushteti, nuk mund të ishte indiferent në prag të verës. Zgjedhjet lokale u zhvilluan me të njëjtin pasion të pajustifikuar, me të njëjtat konflikte si gjatë gjithë të qershekullit fundit, si dhe me të njëjtin zgjedhje të thellë në favor të njërës palë, duke mos lënë dilema. Koalicioni qeveritar fitoi 46 nga 61 bashkitë e vendit
dhe rikonfirmoi 1 milion votat që solli në pushtet. Opozita e druajtur, megjithse nisi fushatën me pretendimin e një referendumi antiqeveritar, u detyrua të shohë realitetin në kushtet e transformimit të leadershipit të saj. I kemi bërë dhe ju bëjmë pyetje shqiptarëve që nisin sesionin ta konsiderojnë edhe një referendum për taksat ulta, për taksat shesha dhe për uljen e cilit energjisë dhe të naftës duke votuar për opozitën. Të vetmet surpriza ishin humbjet e disa bashkive të vogla nga kandidatët e LSI-s. Ku nuk munguan zërat se sabotimet mes dy aleatëve sollën dështimin në Lezhë, Pogradec, Përmet, apo Vore Selenis. Pazari Roskovecit u përmend si e para batut që tregonte krisjen e dy aleatëve të 1 prillit 2013. Pazari i bërë në bashkinë e Pogradecit ja kaloi edhe pazarit të njohur të Roskovecit. Në fakt, ky duket se ishte preludi një tjetër telenovele politike, ku marrëdhëniet mes Edi Ramës dhe Ilir Metës nisën të lëkunden. Zhurmat e dalgëve të detit nuk mbytën pa kënaqësit, që erdhën dhe u bën serioze në vjeshtë, me çështjen Qez Dia. Në shtator, në kulmin e akuzave për Dian, dhe kur Edi Rama ndodhej në New York, aleati i tij nga skrapari foli për aleancë mes Ramës dhe Bashës. Nuk habitem me asgjë tjetër që thotë zoti Basha, i cili prej dy vitesh qeveri Rama etiketon qeveria Rama Meta. Madje nuk keni dëgjuar gjë akoma, sepse shumë shpejt do të filloj të mbrojë vendet, do të akuzoj qeverinë Meta Rama, dhe pak më vonë t'jeni të bindur që do të dëgjoni çudi të mëdha për akuzat e tij ndaj qeverisë kriminale Meta dhe për shtypjen dhe terrorin e saj ndaj opozitës pafajshme Basha Rama. Krisja vijoi e lodhshme dhe e gjatë, me klin dyshimi dhe debate parlamentare, me doreqje ministrash dhe e pambyllur deri në fund. Muaj i mjaltit i koalicionit qeveritar duket se i ka lënë vendin një bashkëtese dyshuese. Opozita e dërmuar nga zgjedhjet dhe spektatore në këtë betejë të re, ndryshoi strategjinë vjesht. Gjatë 2015-s, Partia Demokratike kishte tentuar të protestonte për krizën ekonomike apo për kriminalizimin e politikës. Por mes piruetave politike, protesta e 8 dhjetorit do të mbahet mend si më e bujshme. Jo aq për masivitetin e mbështetësve apo prej mesazheve politike në 25-vjetorin e pluralizmit, se sa për pamjet që prodhoi. Tirana më 80-vjetor u rikthye të shohë zjarre dhe tym, shashka dhe gur. Kaosi që dukej se u kthye nga një kohë tjetër, u mbajt brenda kontrollit. Dhe dy demonstratat pasuese, më shumë se kundër qeverisë, demokratët i realizuan për t'i mbushur mendjen shqiptarëve, por edhe botës, se ato pamje do të fshiheshin një herë mirë. Shpirtin shqiptar duket se e njohu edhe Angela Merkel në mes të vitit. Kancelaria gjermane u gjend në qendër të vëmendjes, më shumë për shpresën që krijoi tek shqiptarët, sesa tek realiteti i bisedimeve të Forumit Ekonomik të Vjenës. Alleinungen oder hätte man nichts dagegen, wenn Në momentin që diskutohet rreth procesit e antarësimit, dëgjoj shpeshherë që thuhet se Bashkimi Evropian kërkon të ngadalësojë procesin e antarësimit. Por më lejoni t'ju them se është në interesin tonë që vendet e Ballkanit Perëndimor të kenë një perspektivë të sigurt të antarësimit dhe ta realizojnë ato. Kjo ka të bëjë me kredibilitetin e këtyre vendeve dhe të Bashkimit Evropian. Por sigurisht në këtë kontekst e rëndësishme është edhe përmbushja e plotësimit kushteve të caktuara. E di që për këtë jeni duke punuar. Në këtë kontekst ju uroj shumë sukses në përpjekjet tuaja për vendin tuaj, për njerëzit tuaj. Fantazia e vjetër se vendit i duhet një aleat i madh që ka një të përkëdhelur të veçantë, nuk u përgënjeshtrua as këtë herë. Shqiptarët vijojnë të ndërrojnë këtë fabul. Në mes të një krize ekonomike tashmë të gjatë, më shumë se ndihma e Gjermanisë nga ku mira fatkeq emigrojnë çdo ditë, samiti i majit
shërbeu si oksigjen për të parë të ardhmen pozitivisht. Pasi realiteti, vjoj të ishte ai i ashpri. Masat shtrënguese gjetën një tjetër fjal magjike dhe një tjetër betej. Kuponi. Pse të shkoj në burg unë, në qofë se fshe të ardhurën? Po ku të shkosh? Në vrezën dhe shmurëve? Ma djetonet u rënduan edhe më shumë dhe lufta u sol edhe njëherë në mendjet e shqiptarve. Berber dhe këpucar. Shqitës të vegjil dhe zanatëshin të lojlojshëm u prangosën. Ndërsa jo pak të tjerë mbyllën qepenat e dyqaneve ku prej 25 vitesh nuk ishin paguar asnjë taksë. Sepse kjo është luftë. Dhe në territorin e zhvillimit ekonomik dhe tregtar, Shqipëria është në gjendje lufte. Shqiptarët kishin një llogarit hapur në serbët, të cilën prisnin ta mbyllnin në 2015. Provokacion. Ndeshja e futbollit në stadiumin Partizan. Vizita e Ramës në Beograd. Dhuna dhe urrejtja. Kishin shënjuar vitin para artës. Në 2015 luaj ndeshja e kthimit. Thuaj se për gjatë gjithë 12 muajve. U luajt në salonet e politikës, ku Aleksandar Vučić vizitoi Tiranën. Dhe gjeti një atmosferë diametralisht të kundërt se ajo e një viti më parë. Edhe në Beograd unë kam nënvizuar rëndësinë e dialogut. Po sigurisht që asë kam ndryshuar, asë të ndryshoj dhe asë ndryshoj asë njëherë që ndrim lidur me Kosovën dhe bindja ime ka qenë mbetet që njohja e Kosovës do të ishte një çlirim i madh edhe për ju. Marrëdhëniet sot mes dy vendeve janë shumë të mira se në të kaluarën. Ne edhe në 100 vitet e ardhshme do të jetojmë së bashku. Në 100 apo 200 vitet e ardhshme, marrëdhëniet mes Serbisë dhe Shqipërisë do të jenë shtylla kurrizore e kësaj pjese të Evropës. Por u luajt edhe në fush, në Vrasan Arena, ku mira e shqiptarë brohoritën skuadrën e tyre. Asnjë provokim, nervozizëm apo tension. Madje një natë përpara ndeshjes, njeriu i Beogradit, ballist i fatkeq i dronit, u arrestua me dy pistoleta në brez. Për emigrantin e vendosur në qendër të vëmendjes, presioni i delirit kishte rezultuar fatal. Shpirti shqiptar kishte treguar edhe një herë anën e qetë të tij, plotësisht të kundërt me atë që serbët ofruan në ndeshjen e parë. Me gjithë se të mundur në fushën e lojës, ajo që shqiptarët treguan ishte një tjetër dimension. Largë urrejtjes balkanike dhe më pranë qytetërimit evropian. Kur të gjithë ne shqiptarët i mikdhirë, të palumtur, pas një humbje krejt befasishme në fushën e lojës, pak ose as pak e kemi mendin tek fakti se jashtë fushës lojës i kemi befasuar të gjithë tjerët me nivelin e lartë të dinjitetit qytetar dhe sportiv. Mëtej erdhi gëzimi deri në çmendur. Shqipëria e futbollit realizoi një ëndër të papësueshëm. 2015 do të kujtohet për arritjen historike të kualifikimit në finalet e një Europiani. Djemtë e Debjazit përgatitën mrekullin pas një fitoreje me përmbysje ndaj Armenisë në mars. Gënjëzuan Francën e Benzemas dhe Pogbas në Qershok. Ndalën Danimarkën në një betejë epike në shtator. Ndëshkuan në fund ndaj Portugalisë në Elbasan. Dhe vuajtën si shqiptar më 8 tetor. Kur Serbia shënoi 2 gola në shtesë.
ishin fituar në Korik ndeshjen ndoshta më të gjatë në historinë e futbollit. Në arbitrazhin e Lozanës, ku drejtësia për skandalin e Beogradit ishte vënë në vend. Dhe prisnin 11 tetorin me sytë dhe zemrën nga Jerevani. Në ato 90 minuta ku tre golat e Gashit, Gjimshitit, Sadikajt do të bënin xhiron e botës. Plenty of movement and a flick in as well. Jim City was there. The cutback's on for Sadiku here. Sadiku! Albania 3-0 up. Në Tiranë, por edhe në qytete kryesore të Evropës. Gëzimi i shqiptar u derdh në rrugë si asnjëherë tjetër. Pritja na dhe i kalonte të gjitha manifestimet, ndërsa shqiptarët, ndoshta për herë të parë, festuan të gjithë së bashku, pas një dallimi. Ky vend i vogël do të shkojë në Francë, aty ku francezët dhe europianët panë në janar shpirtin e shqiptarëve të bashkuar, në rasot e ndryshme të klerikëve. Në 2016 do të shohin kuqezint në një ekip me lojtar nga të gjitha trevat ku flitet Shqip. Nga Tirana dhe Vlora, nga Korça dhe Gjakova, nga Preshova, Prishtina, Tetova, Prizreni dhe Shkodra. Geg dhe Tosk, musliman, kristian dhe ateist. Pasi kështurin bashkë, janë shpirti shqiptar. Ai të cilin shkëlzen doli, tregoj me tingujt e orkestrinës e tij, mes ditën e 1 janarit, në koncertin më prestigjios të botës, atë të Vienës.